besoj se detyra supreme e kryeministrit të ardhshëm dhe kabinetit të tij është të mbrojë qytetarët shqiptar nga korrupsioni dhe me duar të pastërta sterile kirurgu me forcën e ligjit dhe rrezën e diellit të transparencës të shkull nga trupi lodhur i shoqërisë son këtë kancer. Ishte koha kur Shqipëria renditej në krye të listës së shteteve me nivelin më të lartë të korrupsionit. Sipas raporteve të kontrollit të lartë të shtetit, gjatë vitit 2002-2005, dëmi ekonomik i shkaktuar prej korrupsionit arrinte 14.2 miliard lek, një shifër alarmante për kohën. Ndërkombëtarët kishin përqendruar kritikat tek qeverisja e korruptuar e Fatos Nanos, ndërsa lideri opozitës së veshur me këmishat e bardha premtonte një faqe të re në historinë e Shqipërisë, pa krim dhe korrupsion. Premtimi është duar të pasëta, forcë e ligjit, transparencë plot, mbrojtje pasurive tuaja publike dhe private. Me këtë premtim, Partia Demokratike fitoi zgjedhjet në vitin 2005 dhe mori në duar qeverisjen e vendit. Por çfarë ndodhi 8 vitet që Berisha dhe PD drejtuan Shqipërinë? Gjatë viteve 2005-2009, dëmi ekonomik i shkaktuar për shkak të korrupsionit arrin shifrën 24.7 miliard lek. Krahasuar me qeverisjen e mëparshme, të konsideruar e korruptuar, shifrat flasin për përkeqësi. Perceptimi për nivelin e korrupsionit po rritej me shpejtësi për të mbërritur kulmin në mandatin e dytë të qeverisë Berisha, kur nuk ishte fjala vetëm për perceptim e shifra të përgjithshme të dëmit ekonomik që vinin nga KLSH. Aleati Berishës në qeverisje, Ilir Meta, aso kohe zëvëndës kryeministër dhe ministër i jashtëm, u shfaq me zë e figurë duke folur për shifrën 700.000 euro. Duart e pastra të Berishës u zhduken dhe në skenën politike u konsolidua fenomeni i gishtave obez të korrupsionit. Një retorik e përdorur nga opozita socialiste si akuzë për Ilir Meta. Mbrojmë më pra nga të gjithë, me zë e me figurë. Një, ndër episodet e panumërta që ndodhin prej kohësh, në çatin e qeverisë krijuar me votat vjedhura për të vjedhur Shqipërinë. Drejtësia e kohës nuk dha asnjë ndëshkim për ministrin e akuzuar për korrupsion, me argumentin se ishte fjala për videomontazh dhe jo korrupsion. Unë nuk mund të pranoj ata që ju besoni votën dhe ta përdorin atë për mashtrimin tuaj. Ndërsa Berisha, i cili ishte përbetuar për luftë kundër korrupsionit, mori në mbrojtje aleatin e tij Ilir Meta dhe zyra e këtij të fundit nuk mbeti bosh. Në vend të Metës, u emërua një tjetër drejtues i LSI-s dhe koalicioni Meta Berisha vazhdoi. Sot ndodhi diçka më e rëndë, sepse botërisht ai që duhet largohej dhe ai që duhet ta largonte, njëri zëvendës dhe tjetri kryeministër, i dhan popullit provën tronditëse se pse janë bërë bashkë, pse rrinë bashkë dhe madje pse duan të vazhdojnë të rrinë bashkë. Ish kryeministri e ka treguar pak vite më vonë arsyen pse nuk e dorëzoi Meta. Shpesh dëgjoj që thonë edhe nofta dhe me të drejtë, s'mund të them se njerëzit, se ti e mbrojt e Ilir Meta. Nuk e ka mbrojtur Ilir Meta. Për herë të parë do flasë sot. Nuk është e vërtetë që unë e kam mbrojtur. Ka patur një element aty. Ka patur një element. Ka patur një dokument. Jo, për më zhërën për flasë. Ka patur një dokument për 700.000 euro në cila, e cila fitej në regjistrim. Ai dokument ekzistonte në letrën, ose ajo, në qofë se letra nuk është e falsifikuar, në letrën që si për marsi i dërgonte Dritan Priftit se dami i krijuar nga momenti që ti më zbaton vendimin gjertani është 700.000 euro. Kështu, pandëshkueshmëria u kthye në model edhe gjatë qeverisë Berisha,
në fundin e së cilës shifrat e korrupsionit ishin shumë herë më të larta se ato të qeverisë Nano. Në këto 7 vjetë qeverisë e Saliu, janë shtuar nga Shqipëria plot 1.2 miliard dolar dhe po kaq lira janë tëmë ekonomikë. Qindra pasuri publike janë tjetërsuar në mënyrë të palishme me vlera qesharake. Do t'i kthejmë publikut çdo pasuri përfituar me korrupsion, duke kërkuar ndëshkim për çdo shkelës të ligjit, transparencë për çdo praktikë abuzive apo të dyshim privatizimi ose koncesioni, goditje tash për korrupsionin, krimit ekonomik dhe evazionin fiskal. Në këtë situatë do të shfaqej premtimi i radhës nga lideri i socialistëve, Edi Rama. Luft pa kompromis kundër korrupsionit. E pra, ne kemi ardhur në këtë takim me historinë për t'i dhënë qeverisjes së këtij vendi erë, dije, urti e burni, qese çka duhet bëjmë me votën që i kërkojmë. Fillimi nuk ishte premtues për kryeministrin Rama, pasi do t'i duhej të bashkëqeveriste me Ilir Metën, atë që vet e kishte cilësuar si simbol të korrupsionit gjatë qeverisjes së demokratëve. 4 vitet e para të bashkëqeverisjes Rama-Meta u shoqëruan me akuzat të medias dhe opozitës për shumë afera korruptive. Jemi këtu për të treguar një rekord Guinness që kanë shënuar dyshja Rama-Meta, duke caktuar në krye të tenderave të pyllëzimit në Ministrinë e Mjedisit një person i cili e babai i tij plot 1.2 milion dollar ose 75% të fondit vjetor. Qeveria Rama dje vendosi të fshinte llogarisë së shtetit shqiptar 500 milion euro fatura të njohura dhe të pranuara nga të gjitha palët. Afera 394 milion lekshe për interesat e qeveritarëve është dëshmi trojmëritëse e trajtimit financave të shtetit si fond privat. Në vend të kërkonte 3 miliard dolar amerikan, siç thot konsulenti, dëm, pagoi edhe 95 milion euro të tjera. Mbi 9 milion e gjysmë dolar, ose më sakt 9 miliard e 720 milion lek, i ka dhënë Edi Rama firmës ndërtuese për të bërë më pak se 1 kilometër, saktësisht vetëm 950 metra rrugë në linë të Pogradecit. Edi Rama jo vetëm i dha 120 milion euro mikes dhe bamirëses së tij, Dilma Nushi. Pasi Rama shpalli armik Ilir Metën gjatë mandatit të dytë, pritej që shifrat e korrupsionit të pësonin ulje. Por ndodhi e kundërta. Perceptimet për nivelin e korrupsionit u rritën edhe më shumë, ndërkohë që konsensionet dhe PPP-t u kthyen në model qeverisje. Në tenderin fasad, prej 15 milion eurosh të drejtorisë së tatimeve kanë marrë pjesë tre garues. Dy prej tyre kanë qenë në garë thjesht për të legjitimuar skemën korruptive të qeverisë Rama. Tenderi për uniformat e punojësve të urgjencës me vlerë rreth 450 milion lek përbën një rast revoltues se si abuzohen parat e taksa paguesve. Tendera që u jepen klientëve të qeverisë, të cilët kanë dhënë emrin borx e pas të cilit qëndrojnë pronarët e vërtet të këtyre parave, pronar politik. Dokumenta tregojnë se tenderi OST-s me vlerë 100 milion lek i është dhënë trafikantit të dënuar me 21 vite burg për drogë në fillim të verës në zëmër zonës elektorale të Ulant Ballës në Librazh. Për të denoncuar këtë aferë, bazuar e tëra në dokumenta shtetërore, me firmë dhe me vulë, me korespondencë ligjore, haptas, qartas, se si shkelet totalisht ligjet e shtetit shqiptar, kushtetuta Republikës Shqipërisë, por më e rënda është se si tallen me shqiptarët dhe taksat e shqiptarëve të cilët në mjerim vazhdojnë dhe i paguajnë çdo ditë. E gjejmë nivelin e korrupsionit në shifra zyrtare të publikuara nga Kontrolli i Lartë i Shtetit vit pas viti. Në 8 vitet e para të qeverisë Rama, shifra e dëmit ekonomik arriti në 6.2 miliard euro.
Do t'i referohemi vazhdimisht KLSH-s pasi është i vetmi institucion që publikon të dhëna zyrtare, të cilat lidhen me korrupsionin në menaxhimin e financave publike. Statistikat e publikuara nga KLSH në një studim të vitit 2020, bazuar në shifrat e dëmit ekonomik, i përkasin dy periudha. Periudha e parë e studimit i përket viteve 2002 deri në vitin 2011 dhe e dyta për periudhën 2012-2019. Si duket nga tabela, në 10-vjeçarin e dytë është pesfishuar niveli i dëmit ekonomik. Korrupsioni në administratën publike në 8 vitet e fundit evidentohet edhe në kontratat koncesionare që ka dhënë administrata këto vite të quajtura ndryshe PPP, ose partneriteti publik-privat. Kontratat koncesionare në disa sektorë të ekonomisë deri në vitin 2020 arritën shifrën 643 miliard lek, ose rreth 5 miliard euro. Këto të dhëna konfirmohen në tabelën lista dhe vlera e koncesioneve aktive 2020, e publikuar nga Ministria e Financave dhe e botuar në projekt buxhetin e vitit 2020. Kjo shifër është rreth 36% e prodhimit të brendshëm bruto. Problematika e korrupsionit me kontratat koncesionare është evidentuar edhe në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, i publikuar më 27 korrik 2021. Në raport theksohet se projektet e partneritetit publik-privat kanë ulur mundësinë e konkurrencës për shkak të korrupsionit. Në raport theksohet konkretisht se kompania amerikane kanë ndeshur në praktika korruptive të administratës publike shqiptare. Investitorët amerikanë sfidohen nga korrupsioni dhe vazhdimi i praktikave informale të biznesit. Disa investitorë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë përballur me mosmarrveshje të diskutueshme tregtare, si me ente publike dhe private, duke përfshirë disa që shkuan në arbitrazh ndërkombëtar. Në vitin 2019 dhe 2020, përpjekja për investime një kompanie amerikane dyshohet se u pengua nga disa vendime gjyqësore dhe veprime të dyshimta të palëve të interesuara të përfshira në një mosmarrveshje mbi investimin, që është ja tani është në arbitrazh ndërkombëtar. Kështu, Shqipëria arriti të hyjë në hartën e vendeve më të korruptuara në botë, duke mbetur gjithashtu një ndër vendet më të varfra në botë. Në Shqipëri, kostoja për një kilometër rrugë arrin deri në 16 milion euro, ndërsa në vendet e BE-s nuk shkon më shumë se 6 milion euro. Për të njëjtën pronë në Shqipëri, ekzistojnë disa pronarë, sepse zyrtarë të korruptuar të hipotekave kanë falsifikuar dokumentet. Një shërbim në sistemi spitalor shtetëror mund të shkojë sa dy fishi kostos në një spital privat. Në Shqipëri një kapele polici blihet me 300 euro, ndërsa kapela e një polici në Suedi, një ndër vendet më të zhvilluara në botë, kushton jo më shumë se 40 euro. Ky nivel korrupsioni solli dobësimin e shtetit ligjor dhe institucioneve dhe njëkohësisht lindi nevoja për reformim thelbësor fillimisht në sistemin e drejtësisë. Me mbështetjen dhe nxitjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, filluan përpjekjet për reformimin e drejtësisë, për të finalizuar me miratimin në parlament të ligjeve të reformës. Miratimi i reformës në drejtësi krijoi iluzionin se shpejt do të shihnim pashekurave me dhjetra apo qindra zyrtar e ish zyrtar të lartë të shtetit shqiptar, që kishin kryer korrupsion në nivele të larta, një rezultat që ende nuk e kemi parë. Është një kohë gjatë që sistemi s'kan funksionuar siç duhet. Është një kohë gjatë që është kthyer në sistem mungesa ndëshkueshmërisht për personat që kryejnë vepra penale apo që shkelin ligjin. Është një kohë gjatë që kjo kategori njerëzish në vend që të dënohen, të ndëshkohen, kanë qenë si njerëz që më të thosh më të preferuar. Pse? Sepse për një kohë të shkurtër arrinin suksesin edhe nuk kishin asnjë ndëshkim për shkelet që bënin. Në këtë sens kjo është totalisht e gabuar. Por don kohë që të rikthehet në gjendje normaliteti. Nuk mund të kthehet më në ditës asnjëherë, në pandoshkushmëri, në ndoshkushmëri totale. Don kohën e vet edhe për arsye sepse për të ndërtuar një proces duhet kohë, duhen prova, sepse nuk mund bësh arbitrar. Unë mendoj që ka ardhur koha që personat e pandoshkushëm, për arsye të suportit politik, për arsye të suportit financiar që kanë pasur, apo për arsye të përfshirjes në strukturat e krimit të organizuar, pra të rrezikshmërisë së tyre, dhe nuk janë ndëshkuar, ka ardhur koha që të ndëshkohen, pa diskutim rast pas rasti.
Sidoqoftë kemi parë kohët e fundit shenjat e një betaje të spakut, i ngritur si strukturë e posaçme për të luftuar korrupsionin në nivele të larta. Një prej aksioneve më të bujshme ishte akuza e ngritur ndaj zyrtarëve të Ministrisë së Brendshme në lidhje me tenderin për blerjen e uniformave të policisë së shtetit. Këtë korrik, hetuesit e spakut zbarkuan në Ministrinë e Brendshme, ku arrestuan 8 zyrtar e ish zyrtar, ndërsa u lanë në arrest shtëpie një tjetër. Ata akuzohen për abuzime me tenderin për uniformat e policisë së shtetit me vlerë 2.8 miliard lek, ose rreth 25 milion euro. Abuzim që do duhej të kishte tronditur gjithë qeverinë. Por në të vërtetë, përgjegjës për këtë aferë korruptive deri tani janë vetëm 8 zyrtar të nivelit të ulët të ministrisë. Duket kaq e pabesueshme që një shumë kaq e madhe të jetë lëvruar pa dijenin e titullarëve: drejtorit të policisë së shtetit, sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Brendshme, por edhe vetë ministrit të brendshëm. Duhet të kemi parasysh, të thash atëherë, nuk duhet të futem detaje, çështën e tim, dhe unë s'mund bëj komente për atë çështje. Por në kompleks, apo në parim, mund të them këtë që nuk mund shkohet me opinione që nuk besoj dot që mos jetë përfshir dikush këtu. Aty shkohet me prova, në çdo rast, dhe me vlerësim të situatës, se çfarë ka bërë njëri dhe çfarë ka bërë tjetri, çfarë ka pasur për detyrë të kryej, e ka kryer në bazë ligjit apo s'e ka kryer në bazë ligjit. I pyetur për këtë dosje korrupsioni, ish-ministri i Brendshëm Sander Leshaj sqaroi për ABC rolin e tij si titullar i këtij institucioni. Si ministri i Brendshëm nuk kam pasur as ndonjë shtys personale dhe mbi të gjitha as autoritet ligjor për të përfshirë në asnjë procedurë konkrete prokurimi. Sistemi i prokurimit në Shqipëri ka autoritetet e veta të administrimit, të menaxhimit, të kontrollit dhe të ankimimit, ku ministri nuk ka rol. Ndërsa Plarent Ndreca, i cili mbajti postin e sekretarit të përgjithshëm, kur ndodhi abuzimi me tenderin e uniformave, tha se nuk kishte në dijeni për procedurat e këtij tenderi. Nëse kjo ngjarje do të kishte ndodhur 5 vite më parë, atëherë shpresat për drejtësi nuk do të kishin ekzistuar, sepse e gjithë situata do të kishte përfunduar në akuzën për shpërdorim detyre. Sidoqoftë, askush nuk do të ketë imunitet në këtë proces hetimi. Po stoja në shkon zyrën e ministrit sepse duam unë apo sepse doni ju. Shkon kur ka një vepër penale të kryer, kur ka elemente dhe ka prova. Kështu që mendoj se keni pyetjen pak paragjykuese. Stoja do shkoj kudo, të kushdo që tjetë, por do shkoj me brenda standardeve ligjore. Me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, SPAC duket i angazhuar për të çuar deri në fund betejën. Hetimet për tenderin e uniformave të policisë ende nuk kanë përfunduar, pasi mund të ketë zyrtar më të lartë të përfshirë në këtë aferë, por që janë treguar më të kujdesshëm në fshehjen e gjurmëve. Drejtuesi i SPAC sqaron për veting rrugën që do të gjejë kjo strukturë për të arritur deri në detajet e këtij abuzimi. Ajo dosje ka rreth një vit që jetohet, dhe unë më thashë edhe përpara që hetimi don kohën e vet, pa diskutim, për të mbledhur provat dhe për të arritur në një konkluzion për lidhje me dosjen. Por duhet kemi parasysh gjithmonë ka një dallim midis pritshmërisë publikut dhe realitetit dhe provave. Pritshmëria e publikut mund të jetë shumë e madhe, mund të ketë opinione të ndryshme, por ne veprojmë mbas provash. Dhe mbas provash do të thotë kush është përfshirë në një proces konkret dhe ka lënë gjurmë në proces, dhe ka kryer shkelje, do ndëshkohet për ato shkelje që ka kryer. Pastaj, a ka personat e tjerë të përfshirë që nuk kanë lënë gjurmë, po janë përfshirë në mënyrë apo në mënyrë tjetër, kjo është çështje pasi zgjidhet gjatë nga hetimi. Hetimet nuk kanë përfunduar akoma dhe janë në vazhdimësi. Kreu i SPAC flet sigurisht me rezerva kur e pyesim për mundësinë e përfshirjes së zyrtarëve të lartë në këtë aferë korruptive. Ne nuk është se kemi një plan që të flasim realisht që marrin këtë apo atë, ato që ju quani peshtë mëdhej, por në varësi të rasteve që kemi, hetohet dhe shkohet deri në fund, pa diskutim. Koncepti peshkë i madh për mua është pak një koncept figurativ, kuptohet, apo? Sepse ne veprojmë konceptin të eliminojmë pa ndëshkueshmërinë. Është më koncept i drejtë, për mendimin tim, sepse nëse kushdo qoftë ai personazh apo zyrtar i cili kryen veprime të kundërshtueshme,
dhe që nuk merr ndëshkimin e duhur, ajo pastaj ndikon negativisht në gjithë sistemin, në gjithë shoqërinë. Prandaj është e rëndësishme çfarë do lloj niveli të jetë zyrtari kur kryen shkeljet ligjit të marrë ndëshkimin e merituar. Nuk është vetëm ky proces tenderimi për cilin po heton SPAK-u, por edhe një numër i konsiderueshëm dosjesh të hapura vetëm 6 muajt e fundit që lidhen me abuzimet me tenderat publik. Një nga veprat penale që është kompetencë e SPAK-ut është edhe shkelja e brazisë së pjesëmarrësve në tendera. Ne kemi marrë një numër caktuar dosjesh nga prokurita rrethore gjyqësore kur jemi krijuar, plus kemi regjistruar edhe procedime të reja. Vetëm këtë 6 mujor janë 23 raste, 23 procedime penale që kemi regjistruar të reja për shkelje brazisë së pjesëmarrësve në tendera. Do të mbas të kallëzimeve të shtetësve të ndryshëm, mbas kallëzimeve subjekteve të ndryshëm apo mbas të referimit të policisë gjyqësore. Prokurimi publik është një fushë që ka risk lart për korrupsion këtë ditë, sepse për sa kohë të nderohen dhe prokurohen fonde publike, ka edhe element dhe mundësi për të kryer korrupsion. Ka abuzime, ka shkelje, dhe ne kemi në qendër të vëmendjes për të vlerësuar as pas rasti që të minimizojmë sa më shumë mundësinë e kalimit të një procedure me shkelje dhe pa u ndëshkuar kuptohet kur shkelja është penale. Një prej tyre është edhe tenderi për inceneratorët, të cilin SPAK-u është duke e hetuar dhe shpejt pritën rezultate. Janë tre procedime penale në hetim për inceneratorët, Fierit, Tiranës dhe Elbasanit. Vazhdojnë hetimi dhe po kryen gjitha veprimet e nevojshme për të arritur deri në fund për të sqaruar çfarë ka ndodhur dhe pastaj për të vlerësuar a ka përgjegjësi dikush dhe kush janë ato që mund të kenë përgjegjësi. Pranë SPAK-ut janë regjistruar gjithsej 76 procedime që lidhen me shkeljen e barazisë në tendera. Prej tyre, gjatë vitit 2019 u regjistruan 8 procedime. Për vitin 2020, SPAK ka regjistruar 41 procedime për shkelje të barazisë në tendera, ndërsa për vitin 2021 janë regjistruar 23 të tilla. Nga këto dosje pritet që të ketë rezultate më të rëndësishme se sa këto që kemi parë deri tani. Ne po vlerësojmë të gjitha rastet që kemi, dhe pavarësisht se kush është i përfshirë në ato raste. Pa diskutim, do ketë rezultate në kohën e durë. Pritet që këto rezultate të bindin edhe skeptikët që janë me shumicë dhe besojnë se SPAK po merret deri tani me arrestime zyrtarësh të një niveli të ulët. Njëga penale në Shqipëri, në rubrikën e Shqipërisë, është e detyrueshme. Pra, nuk mund të jetë selektive, që ky rast nuk i ka rëndësinë e duhur dhe ky rast ka rëndësinë e duhur. Çdo prokuror është i detyruar të ndjekë të gjitha rastet. Në këtë sens ne veprojmë në një terren të tillë ligjor. Në momentet e para, pa diskutim ka qenë kompetenca jona çdo lloj korrupsioni, sado i vogël që ishte ai. Dhe kemi pasur disa raste të korrupsionit të nivelit të rrugës, ku dikush jepte 10 apo 20 euro policit në rrugë dhe bëhen ndalimi, arrestimi dhe vinte për kompetencë së SPAK. Rastet kanë qenë publike sepse bëheshin publik dhe me drejt njerëzit ndoshta krijuan këtë përshtypje se pse për këtë u krijua SPAK që të merret me këto dhe mos merret me zyrtarët e lartë apo të tjerët në radhë. Ne krijuam një tres bisedimesh me përfaqësues Ministrisë së Drejtësisë, të strukturave ndërkombëtare dhe e trajtuam si shqetësim dhe ligji ndryshoi. E kufizoi pak, si thosh, numrin e rasteve të vogla që ne merremi dhe ja kaloi për kompetencë prokurive të tjera, për prokurive të rrethëve gjyqësore. Kështu që kjo ka qenë një nga elementet që ka ndikuar që fillimisht të krijoi përshtypje sikur SPAK po merrej vetëm me raste të korrupsionit të vogël, të rrugës apo të parancishëm. Pastaj skeptik do ketë, pa diskutim skeptik, sepse nuk është se ne kemi arritur gjithçka, nuk është se kemi përfunduar punën, ne jemi në fillimet e saj. Dhe në fillimet e saj një institucion i ri, i ngritur me pritshmëri shumë të larta nga publiku, pa diskutim që do ketë edhe shumë skeptik në raport me treguesit e punës tij. Ajo që ne bëjmë apo që diskutojmë me njëri tjetrin është që rastet e opinioneve skeptike i përdorim si nxitje për të përmirësuar punën, pa diskutim, na shërbejnë për mirë. Rastet e vlerësimeve pozitive, pastaj patjetër është një vlerësim që bëjnë njerëzit dhe ne shpresojmë që këto të rriten. SPAK ka rreth një vit e gjysmë që ka nisur të funksionojë.
është një strukturë e ngritur për të luftuar atë çfarë është e instaluar për 30 vjet, sistemin e korrupsionit. Padyshim që nuk është një betejë e lehtë. Drejtuesi i kësaj strukture tregon sfidat me të cilat po përballet. 5 vite janë nga momenti që ka filluar të konceptohet reforma, besoj, në miratimi i akteve ligjore. Kjo reformë kishte si synim krijimin e strukturave të reja, që kërkuan kohën e nevojshme për të krijuar, diku me vonesa, diku pa vonesa, në spaku krijuar para 1 viti të gjysmë, më thash, edhe u krijuar jo me kapacitet plot. Normalisht duhet ishin 15 prokurorë që në ditën e krijimit, ishin vetëm 8. Dhe gjithë vitin 2020 kemi qenë 8-10 prokurorë maksimumi, jo më tepër. Pra, në ngritje e institucionin pa diskutim ka vështirësi të vete. Dhe këto vështirësi për ngritjen dhe plotësimin e strukturave me bazë materiale, me njerëzit e nevojshëm, pa diskutim ndikon pas edhe në dhënien e rezultateve. Nuk janë rezultate që mund të jepen në një situatë kur është me kapacitet plot struktura. Rëndësishme është që ka filluar dhe po jep rezultat. Rëndësishme është që po rritet besimi i publikut dhe rëndësishme tjetër është që vullneti i strukturës për të vazhduar me të njëjtin ritëm. Pastaj rezultatet do vinë vetë tiu. Do vinë për ditë, gradualisht. Por SPAK nuk po funksionon me kapacitet të plot. Byroja Kombëtare e Hetimit, një strukturë domosdoshme për rezultatet e hetimit, ende nuk ka nisur nga puna. Në fund të këtij viti do të jenë 52 oficer të BKH-s që do të punojnë me SPAK-un për të mbërritur në çdo zyrë ku ka lulëzuar korrupsion. Në janë numri prokurorëve është rritur faktikisht, sot u shtuan 2 prokurorë të ri, por përse janë 5 me pak se sa është numri miratuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë, hetuesit, pra Byroja Kombëtare e Hetimit, akoma nuk ka filluar efektivisht punë. Grupi i parë për 28 hetuesish është në fazën e fundit të trajnimit, këtë javë mbaron dhe në fillim gushtit fillojnë punë. Ndërkohë ne jemi në procedurat e përzgjedhjes së grupit të dytë për 32 hetuesish, të cilët besojmë që deri në fund vitit do përfundojnë. Kështu që me kapacitet plot njerëzor ne mendoj që bëhemi në fund të këtij viti dhe vitin që vjen, vitin e ardhshëm, mund punojmë pak më lirë në raport me ngarkesën që do ketë secili. Ndërkohë BKH-ja më lirë, më fal. Okay. Më lirë do të thotë që më efektiv në punën që bën. Më lirë nga pikpamja e ngarkesës. Që do thotë atëherë presim ato rezultatet. Edhe rezultatet ndoshta edhe më shumë. Atje ku pret publiku. Aty ku pret publiku, aty ku ka për të pasur rezultate. Për të pasur rezultate në Shqipëri ka. Do të thënë, nëse i referojmë gjithmonë perceptimit, është perceptim për një nivel të frikshëm korrupsioni. Edhe prandaj publiku e pret. Tani varet kur do të na vi ajo që ne presim. Unë jam prokuror dhe s'mund të flas me opinion. Rezultatet e SPAK janë vendimtare për shpresën e shqiptarëve në pritje të gjatë për drejtësi. Shqiptarët presin të shohin pas hekurave zyrtar e ish zyrtar të lartë, të cilët kanë guxuar për dekada të vjedhin taksat e tyre. Rezultatet e SPAK janë vendimtare për të ardhmen e Shqipërisë, për të ardhmen e proceseve të integrimit të saj në Bashkimin Evropian. Nëse nuk do t'i kemi këto rezultate kaq të pritshme, atëherë kjo strukturë posaçme e ngritur për një mision kaq të rëndësishëm, do të mbetet në histori si bashkëpunëtore me kastën e të korruptuarve.